Shoqeta Dursi është një nga më të vjetrat që ushtron aktivitetin e saj në qytetin bregdetar për afro 2 dekada. Teuta Kalekula, përfaqësuese e qytetarisë dursake, mban një qëndrim kritik ndaj mënyrës se si ka funksionuar deri më sot kjo shoqatë. Shoqata Dursi ka qenë një domosdoshmëri për qytetin, sepse ky është një qytet i vjetër, i lashtë, dhe për familjet e mira, qytetarët e mirë gjithmonë kanë nevojë. Shoqata Dursi faktikisht duhet ishte në plan të parë për të mbrojtë interesat e qytetit. Një qytet me arkeologi dhe histori, sot ulërin nën beton, Shoqata Dursi për mua se ka po detyrën e vetë. Shoqata Dursi primare ka pas me dhanë disa tituj, nderi, nuk po merem atë e për sa kaq, njerëzve që se kanë meritu dhe nuk kanë asin lidhje me qytetin. Ky qytet i lashtë, ky qytet i vjetër, ky qytet qytetar, ka familjet e veta të nderuara, të cilat duhet dalin në plan të parë. Dhe duke vlerësu qytetin, qytetarët dhe familjet e mira, ti ke dhënë një kontribut për qytetin. Për mu, si qytetare dursake, që kam kalu 100 vjet si trunk familje që jetoj në Durrës, mendoj që kjo mundësi ka qenë munguar. Nuk është dhënë mundësia e duhur qytetit Durrësit për të shpalos emrin e familjeve të mira dhe vlerat e këtyre familjeve, të cilat normalisht do ipshin kontributin e duhur. Pra, unë e vlerësoj, them faleminderit që ajo ekziston, por që punën e vetë nuk e ka bështu si duhet. Diskutimi të hapur nëse familja përfaqësuese nga do të përzgjidhet kryetari i ri i shoqatës duhet të jetë vendosur në Durrës në vitin 1939, zonja Kalekula i përgjigjet. Edhe për 1939-s, qytetarët e vjetër s'kanë ardhur në kohën e luftës këtu. Dursakët e vjetër i takojnë që më vitet, fundi viteve 800, fillimi viteve 900. Pse mos ketë një familje që vërtet në breza ka kontribu për këtë qytet. Por jo vetëm kaq, po tjetë dhe një personi që do zgjidhet, tjetë një qytetar human, një qytetar që qyteti e donë. Dhe pas këti momenti, mendoj se ajo që ndodhi nuk zhbëhet më, ai duhet jetë të mbroj, si një sindikat, të mbroj në raport me qeverinë dhe bashkinë, të mbroj interesat i qytetit dhe të qytetarve. Një gjithë përfshirje kjo. Në këndvështrimin e aktivistës dursake, shoqata nuk ka mundur as t'i përfaqësoj dhe as t'i mbroj vlerat e vërteta të qytetit. As njëherë si ka përfaqësu dursakët e vërtet, as njëherë nuk ka nxjerrë më pa emrat e familjeve të mira me kontribute të dursakëve dhe as njëherë nuk ka vlerësu njerëzit që duheshin vlerësu. Zonja Kalekula nuk heziton t'i emërtoj si përgjegjës ata që kanë vepruar ndër vite në emër të kësaj shoqate. Në radhë të parë duhet të mbroj vlerat e qytetit të Durrësit, që nuk janë pak. Se ti je kryetar i shoqatës Durrësit, je enkas për të mbrojt vlerat e këtij qyteti. Dhe kur se kanë mbrojt vlerat e qytetit? Ndërkohë që shoqata për mbrojtjen e vlerave dilte në qendër qytetit për të mbrojt arkeologjin, ato shkoshin dhe uleshin bashki dhe boshin koktejl me ata që e betonizun qytetin, që këtë moment është një devijim moral jo i ndershëm. Dhe besoj se janë përgjegjës. Një moment duhet t'japin llogarit dhe duhet të kërkojnë falje. Falja është njerëzore. Nuk janë vetëm bashkëfetor, por ato janë bashkëorganizator të shkatërimit këtij qyteti. Por a ka aktualisht emra të denjë për ta drejtuar këtë shoqatë? Sepse duhet vi një moment që dikush duhet bëjë gjithçka për këtë qytet, duke kërkuar ndihmë ke qytetarët e vet. Kur qytetarëve tonë si kërkuar ndihmë? Përkundrazi na goditën. Unë mendoj që doktor Kozma Misja hyn ke personat e denjë për të drejtu shoqatën, për të rritë dhe lartësu nderin i qytetit, për të kontribu për këtë qytet dhe për të mundu me korrigju sa do pak. Intelektualja dursake nuk e ka humbur shpresën se shoqata Dursi mund të rimë këmbët, duke përfaqësuar denjësisht vlerat e qytetit 3000 vjeçar që ngrihet buzë Adriatikut. Shpresa nuk humb jo për shoqatën, sepse ky qytet thash ka një mosh të lashtë, shumë më tepër të lashtë se vet Greku, shumë më tepër të lashtë se Jugosllavia e krijuar me enkas. Ky është një qytet që është nder për Ballkanin Perëndimor.